pa isim autorizim për dërgimis. Dakor. Prandaj do merrni një proces verbal konstatimi dhe do kaloni në komision për të vlerësuar shkenën që keni bërë. Autorizimi është i rregullt, zot. Në mungesë të këtij autorizimi, ne jemi detyruar të marrim një masë për të sensibilizuar qytetarët. Pashëm në orarit për të saktumë. Ke? Okay. Ere. Që në në autorizim të këtë? Në të shumë për të këtë? Kemi të autorizim të tri. Të lutëm, me jetë një mjetë identifikimi. Ska mjetë me vete. Që është nuk jeni pajisën me mjetë identifikimi dhe shëqërën komisariat dhe për të marrë një masë administrative, pikërisht për këtë mungesë. Të lutëm një mjetë Ju lutëm majë distancën edhe klienteve. Ja, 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 ja